Vera është periudha e eksplorimeve, aventurave dhe arkëtimit. Ndaj në këtë episod të Top Model Week, I munduar t'i plotësojmë të gjitha këto duke vizituar një prej resorteve më fantastike në Ballkan. Ecos Resort Albania dhe po ashtu juglindjen e kryeqytetit, ku turizmi kulturor gërshetohet me atë të aventurës duke ofruar perspektiva të reja për pushimet pranë Tiranës. Por zbulimi I vërtet edhe për këtë episod mbeten modelet, Alisa, Greta dhe Mirela, tri vajza shumë të bukura dhe shumë interesante që gjatë këtij episodi do të na prezantojnë liçenin e Farkës, Kalane Petreles dhe lumin e Erzen në zonën e Pëllumbasit. Ato do të na rrëfejnë për pasionet e tyre, për modelingun, për turizmin, për argëtimin pa limit në Ecos Resort.